Nga 880 inspektime të kryera nga AKU në markete, dyqane dhe subjekte që tregtojnë mishvendje apo importi, janë marrë masa gjobë dhe paralajmërim për 119 subjekte. Sipas një deklaratë zyrtare nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, gjobat janë vendosur për mospëlsimin e kushteve higjieno-sanitare, tregtimi jashtë kriterëve të përcaktuara nga ligji apo edhe për mungesë dokumentacioni. Gjithashtu, ndaj 8 subjekteve është marrë masa bllokimi aktivitetit për shkak se nuk plotësonin kushtet për sigurinë ushqimore. Janë sekuestruar 146 kg mish, të cilit i mungonte vula thertorëse licencuar. Për shkak edhe të shqetësimit në disa media ndërkombëtare që kanë të bëjnë me mishin që vjen nga Brazili, AKU thotë se do të vijojë të kontrollojë imtësisht çdo lloj produkti që vjen nga jashtë Shqipërisë. Për mishin që vjen nga Brazili, analizat nga laboratori i SUV-s kanë konfirmuar të njëjtën përgjigje si të laboratorëve të AKU-s, ku ka rezultuar brenda parametrave që parashikon ligji, por AKU do të jetë e vëmendshme ndaj çdo sasie mishi që do të importohet në vendin tonë, thekson në deklaratë AKU.